Emri bjem në rajë pëse gashi po po shati po po rënaj. Sa vjeqari e agjë? 70 vjetë. Mashallah. Qësh jemi e shnit? Me shnit, no, mirë, nuk jam për të keqë, me jetë vjeqë e alo, më dhimë të ka. Ani shqyqer, të rëgëm, kur ke qenë i ri, qësh u ka një jetë atëherë? Alloj, atëherë konë më të shtirë, o konë zërë, o konë shumë jetë e kështirë. Sa antarë të familjës e një konë? Na, jemi konë 15 antarë. Kush ka punu atëherë? Ka punu baba, ka punu e shemëll për bëjë, tani u dek baba, tani une shemëll për bëjë, me vlazni. Qashtu, që të senë. A kini mujtë më shkollu, ju personalisht, a kini mujtë me shku shkollu? Ja, se s'ka pas, ku me shkollu. Atëherë shkollu atje së të na s'ka pas. S'ka pas shku? Ja, s'ka pas, allë konë lërë, se kemi pas kushte me shkue, qashtu, që të përsen është. A mërzit që nuk përmërsh më shku? Po, valo, a jo mërzit, s'kom pas qa baj. S'kom pas qa baj matër. E tani, në cilin mosh fillove me punu? Cilin mosh si që kom po 15 vjetë, 16 majtë. Qa punojshë? Valo, e po të bëjkë. Bujësi, që është të vesh me pabëjt shemëll. Se në puna se më konë kërkon, kërë, që të. Ke punu vesh në të familje? Pa, veç. Vesh të familje. Sa më ishe mja dojë? Pa, lohë, i bre gjithë qështë, qështë ku mojtë. Qështë ku mojtë, për kja me të balu konë, se jemi me të në të ashtu të vagile. Dhej o rretëm, dhej shumë problemë o konë, jetë është tjero. E tani, në cilin mosh e martu? Allo, jo martu dikun ka 33 vjetë dikun. 33? Da. Kushta gjatë bashkëshortën, me mësit apo vetë? Jo, loj me mësit. Kushta ka gjetë? Ma ka gjetë, dhe arrem në ti mësit, kushë konë, doja ma ka gjetë, doja. E bashkëshortja, sa vjetë i ka pas kur i një martu? Kur i një martu, ojo, ojo, është meri e unë e jo maj vjetër. Sa është meri e si t'ja? Ajo, është dolloj, për një 5-16 vjetër. Unë e jo 5-nesh, ajo, që t'ashtë ka të zhej, ajo është 62. Ajo është shumë meri e si t'ja? Po, shumë është meri. Po, ma shumë për djerëzit ajo. Se unë? E atëherë, a i një korë mas pari të fejumë, apo i një martu me erë? Ja, që si mi konë në atë faj, adin, qëto këmë përbëshemë, me qëto e më feju, qëto e kam. So këni nej të fejumë? Të fejumë, kemi nej të vëllohë një 7-8 muaj një konë të ati. E gjatë qasoj kua e ke po në i herë? Ja, ta kur. Ja, kur s'ke po sëronës me po. A kështë po sëpë me po? Po, valla kështë po sëpë. E pëse u konë atër që s'lejo ishin me po? Tradita u konë që së pare, mëtër. Tradita s'ke mujtë, s'ke po sëronës, e ke në zonë a mutë deqat noci e ke marë, kur s'ke po sëronës për me po. E tani kur e fe nusën atë pëlqej? Po, jo shë qërë po, vallohë. Êshtë në është, po, cishë e ka ndonë njërë, se ku kurse është e cërë rrasë kërë dhënë. Po, mira, përshë e cërë zotër, nëse, fëmi kemë, tri cika vetë, djelë s'kemë. Cika t'jënë të martu me një modhja s'ka, fëmi. S'ka folë zotër, mi. E ti, a ke bo dorsëm? Po, kom bo. Qysh ka qenë dorsëm, a të rëgëma? Pa, ka qenë... Sot ditë ka zgjotë? Ka zgjotë, 3 ditë gati. Gati pa gati. Pej shtunës, nakësham, dhe këtër një tonën nakësham. A ki posë shumë të ftumë, musafer? Këm posë, po shumë ja, se si këm posë kushtet të shtumë me bo. Shumë, ja. Me thonë kretë gra burë, asin konë një 30 vetë, dikonë, 30 qashtë. Hajë të rëgëm, ditën e dorsës, që ke veshti? Kom vesh, qaj kom pos, do të esha matë mira, diçka. Atër për shumë të iber kemi pos, asë na, kur ju martu, se të ashtu i kemi pos senë të allë. Qa është të matër? A o do është me pos shumë shpenzime? A i keni bje nusës, në i sa? Po, që ja, të esha, ku ju në konë matë mirat, matë shrejtat, ma, zotë që ka të bëjqin atër mistë.
mas me në reskreta të senes. Sa që nusën? Si jo, dhe sa kanë dhonë. E kur arë nusja për arë por në familjen tonë, që shë pretë në familjartë? Po, loj mirë. Mirë e kanë pritë. Po, mirë, mirë. Mirë e kanë pritë. Me zëtë. Nona jo, dhe që shë ka kalu me nusën tonë? Mirë e ka kalu, po s'ka ngotë shumë dheqë. Nona, më ka dheqë. Po, edhe baba të ashtu, s'ka pavanu e shumë. Pa një në vesë me qata dhe vlasni, tre vlasni jem në vesë. Nuk jem ma shumë. Unë jem konë ma i madhja të atjertë ma të bagëllja. Në vata e në martuë. E kur kështë ku për erë të parte me qëtë, atë kam bo na i lojnë, atë heru konë me qitë kafën me krepë, ose? Po, konë, vëllohi, po, mua në më s'ma kanë qitë, vëllohi. Se sraj e, se përshu ju bëjshin qka mas, o qitë shenë na i vëtë pullave aty ku ka pas më unë që. E ti eqë kur qësë të bënë në? Vëllohi, mua i arë, si ho. Atë vë ke marë i ku shkullë? Vëllohi, pa i ka gja. Ka gja, më është ta isha. Tregove që i ki tri vajza, a ke mujtë mi ndimu bashkëshortës për mi rritë vajzat? Për punë të shpisë? Pa shë zotin, ma shumë aja i ka rritë, ashtë unë e ne që kom punuaj më të li, ja kom boj darën, ja kom ba që të vasene, aja po i ka rritë aja ma shumë, e sa aja ma që i ka këshyrë, i këshyrë i kem dhëtë, amë... Kure gjatën vajzat të fatin e jetës edhe të regun ty, qëfar ju thëtë, a ju dhe na i këshilë? Valohi, më të është di që me thonë, di qka, është... Pak di qka po, a mo shumë së këm pasë. Ndo një fjalla i themë, qësh me kalu jetën, me burë, me pasë respekt? Po, që ato po. Ka është respekt me pasë, e shalla ka jetë gatë, që të përse. Edhe jëmë të lundër. A ki një pa dhe mbesa? Po, edhe i kam. Dy cikat të kanë, në e cikë mbodhja s'ka. Qështë është e dashnia për njëpën edhe për mbesën? Po, loj, dashnia është e madhe. Me jërë është kër përvinë, ajtë zëtë të zëtë. A toni dë me i këshyru me. Sa po të mungojnë kur përshkojnë të shpia? Ka gja mungojnë, po jetë shpia thotë tani, na s'kem hecë, e cashtë të mbëtër. Pa shortën e aki janë dë gjallë? Po, mërë e mirë. Qështë me shnetë? Me shnetë mirë, është mirë, nuk o keqë, unë pak jem ljodhe, jem pjake. Tash, sa po mëni mu përkujdes për njën i tjetërën? Po, mirë, qashtu, kujtesën. Një penzijë dhe marë, pjezve, tjetër s'kam. Apo mëni me dalë më shëtit bashkë me bashkëshortën, na i kërë me shku të vajzat? Më shëtë të vajzat shkujmë, me kështu në shërë rralë, se s'dalë. Më shëtit, se kem ljargën, jem në shatë atje, në pëpëm, në katun, e qatu se. Tërgëm pak për dashnin, qysh ka qenë atëherë, a je konë gjelëz, a këni pas në do një mos marveshje me bashkëshortën? Jo, s'kom pas. Hitë kur? Nëse kemë... A ke qenë gjelës të atër kur ke qenë i ri? Jo. E si ka gjelësa? Ja. E bashortja? Bashortja se di o lojtë një. A gjelëzeki kur shkeshën punëte? Ka pak, po? Ka pak. Tash aqë që bënë gjatë ditës? Una? Më dalë në shërë që tash edhe pak, e në dëstru jërë dhe me pak u që të, tash edhe më shkej për shpi. A du të shpia, që bënë? Të shpija i kam pak do të gjamo, do të me këqyrë, do të asë punës. A që po këm qaj me marë edhe mendimin tënë, po ka ku të fundit shumë darje mes qiftat, cële është problemi? A shazotin, për atë për s'po dhjetë qa po bojnë, a ke po në me shumë, unë dhe s'për vetë s'kom pas problem, mas cikat e mija nëm shëqyrja, zdi qa po kja punë, zdi qa me thonë. A kina i përusi për i një në sotë? Halloj, di qa me thonë se t'ja pishe këta qa po bujnë të atrit. Na t'herë bollë edhe mos ka pas kështu fërt. Ka pas nërë t'i për rastet dëvëgle e në konë. Jo të kur tash. Ta shohët da që aty i la thëmina ke po i lanë, thëmin brej. Thëmija është punë e madhe. E qësë sërë, këtër, kam qa thamë.
A ki ndo një falenderim për bashortën ose për, për vajzat, për nipat, mesat, që kështë pas që e mjë thonë për mes televizionit? O, kam falenderim për bëj falenderim për falenderuë, mesat, nipat, cikat. Edhe mjë thonë, hajdi ma shpesh të gjyshin. Pa, jo, po vinë vëlloj, zë janë singat, janë në vinë shpesh. Vinë shpesh. A dojnë? Më pa. Po vallohem dëvojnë, më dëvojnë shumë. Ajun, falenderoj shumë që hupe ko pak me mua dhe bune pjesë e emisionit ke kismetën, tregove pak për jetën tonë. Për juve, falenderit.